Me një maj kryesie e sindikatës së punojnësve të shërbimit shëndetësor, kërkon nga struktura drejtuese për mirësimin e kushteve të punës së personelit shëndetësor që janë në frontin e partë të luftës ndaj Covid-19, ulljen e orëve ditore të punës me qëllim uljen e ekspozimit me këtë virus dhe dhënien e mundësisë së testimit në mënyrë periodike, po kështu në mesin e kërkesave të tyre renditen edhe rishikimi i trajtimit financiar, si dhe pajisja me mjetë e gjithë punojnësve të sistemit shëndetësor në nivellet të ndryshme. Në deklaratën e plot, Sindikata e Punojnësve të Shërbimit shëndetësor shpret, për ditën e një majtë Sindikata e Punojnësve të Shërbimit Qëndetsor për qëndet gjithë antarët e saj duke i kujtuar që është një ditë solidarizimi, jo vetë me njëri tjetrin, por me të gjithë armatën e punojnësve të këti sektori, të cilët sot në këtë periud të vështirë që po kalën rruzulli për shkak të Covid-19, janë në frontin më të vështirë, duke rrezikuar jetët e tyre për ti shërbyer të gjithë atyre që gjenden në nevojë. Njëkohësisht kjo sindikat sjell në vëmendje të anëtarëve të saj kujdesin maksimal që duhet të kenë ata në mbrojtje të jetëve dhe të familjeve të tyre, duke përdorur masat mbrojtëse dhe duke mbajtur distancë veçanërisht në vende ku dyshimi për ekspozim të mundshëm ndaj SARS-CoV-2 është i madh. Kjo sindikat kërkon nga struktura drejtuese për mirësimin e kushteve të punën se personelit qëndetsor që janë në frontin e partë të luftës në Covid-19 ulljen e orëve ditore të punës me qëllim e ekspozimit me këtë virus dhe dhënien e mundësisë së testimit në mënyrë periodike. Punojësit të cilët rezultojnë me shfaqje akute të sëmundjes të marrin trajtim të veçantë sikurse ndodh në rastet e aksidenteve në punë, të merren masa që i gjithë sistemi shëndetësor në nivele të ndryshme të tij dhe jo vetëm në spitale tertiare të pajiset me mjetet dhe masa mbrojtëse për të bërë të mundur dhënien e shërbimit profesional në mënyrën e kërkuar bashkohore. Të rishikoj të rejtimi financiari këti sektori si njën nga sektore që duhet të vlerësuet për volumin e punës dhe rezik shmërin që a i po parajshet sot dhe në të arthmen.